Do më të një marash më, më rezikshme për të minuar stabilitetin në Shqipërisë, sa manastiri. Po, për, se ne kemi në zemër të Lamberisë. Po, atë e kishe në cep. Për shkak pozitës geografike. Pra, Himara është perla, zemra, truri, çdo gjë, bukuria, çdo gjë që lidhet me vlerat. Do, po ta marrim edhe si vlerë toke, toke në para, do më thënë ta konvertosh vlera më e lartë e bregdetit të Shqipërisë është ajo në bashkinë e Himarës, e cila fillon nga fundi, pra nga palasi, nga sa po kalon Vlorën dhe shkon deri në veri të Sarandës. Pra, gjithë pjesa më e mrekullueshme e rivjerës shqiptare është kjo bashki e cila u dorëzua, do më thënë, dorëzimi Himarës është më e rëndë se sa 6 miljet e marveshjes që vendosi Berisha me Athinën. Kërshni, 13 vjetë më parë. Mosikim nga Athina, rrim vetë një sekundë të Himara, sepse tani këtë Himaran, faktin që donim të nxjerrim në shitje, për t'ja dhënë si një pikë të rëndësishme strategjike, edhe më të rëndësishme se Sazanin, grekve dhe njëkohësi shtrusve, mos harojmë edhe mënyrën se si qeveria shqiptare u sol në përmjet ministrës e sajtë jashtme, ish ministrës e jashtme. Sjellje më dallkauke dhe naive nuk mund të kesh, do të thonë, mos i thosh burit, ki kujdes se unë jam diplomate dhe kjo është zona e nxehtë, unë nuk di si mund të bëhet. Më thon se si mund të jetë ministre e jashtme njëri kaq naiv, po them me fjalë të mira. Vetëm mos harroni një gjë. Ju kam treguar një histori në intervistën e kaluar në lidhje me ndikimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në prishjen e marrëveshjes detit Shqipëri-Greqi, cili ka qenë një rol determinant për inkurajimin e atyre që denoncuan marrëveshjen famkeqe të shitjes së detit nga Sali Berisha dhe po ja u rikthej këtë për atë çfarë deklaroni për ministren e jashtme aktual, ish ministren e jashtme të Shqipërisë, të qeverisë socialiste, e cila shkarkimin e saj e deklaroj në momentin ku i hapi luft Shteteve të Bashkuara të Amerikës në përmjet një deklarate që Yuri Kim kam baruar mandatin dhe duhet largohë. Me një herë filloj gremina për zonjën Gjaçka, sepse ishte momenti ku Rama ishte futur në luft me Shteteve të Bashkuara të Amerikës për kreun e spalë. Tani aty lajmë si a që ajo? Ajo, pikërish, pra, pikërish. Po, edhe këta të këpusin lajmësin në këri. Qyshe Ramës i këpusin lajmësin. Dhe nuk i djetë se diri ku do shkojë kjo rokopuja. Pastaj këmbi lajmë. Lajmësit familjarisht. Pastaj i arrestuan kryetarin e bashkisë Himarës, që në djenim të uaj nuk ka pas as policia s'kishte informacion që do arrestoj. Dhe tani e kanë ngushtuar lakun, rritë. Ku po shkojmë tani aty? Ku po shkojmë na? Për herë të parë në historinë e Shqipërisë. Më falni, në historinë botërore arrestojnë dy kryetarë bashkisë. Ish dhe ai që është pra dhe kanë ngelur në dorën e një qytetari. Pra ky është një rast i paimagjinueshëm dhe të dy arrestimet, qoftë Fredi Beleri, qoftë Goros, kanë mbështetjen e shërbimeve perëndimore dhe të projekteve që mbështesin drejtësinë shqiptare, të cilat nuk kanë mundur të tundohen apo të mos hanë as presionin e fortë të diplomatik të Athinës, as të opozitës, as të qeverisë Rama, pra imagjinoni, është Rama, është opozita dhe është Greqia kundër arrestimit Gorës dhe të Fredi Beleri, dhe vetëm se SBA dhe perëndimi do që ata të jenë të arrestuar, sepse janë të korruptuar dhe rrezikojnë gjithë stabilitetin në Shqipëri, dhe janë aty ku janë. Dhe mos i duket të rastësi, domethënë nuk ka në drejtësi dhe në politikë, kur bashkohen të dyja, nuk ka rastësi. Dhe për ata që nuk arrin të kuptojnë, nuk bëhet fjalë për leje ndërti. Të thjeshta, këtu bëhet fjalë nëse Himarën do ta kontrolloj perëndimi apo lindja, do e kontrolloj Tirana apo Athina, do e kontrolloj Moska apo Washington, do thoni ju pse. Ata shqiptarë që nuk e dinë se si veprojnë agenturat, do t'i thoja që nuk ka të bëjnë me fizionomin e filmave apo telenovelave, ku janë me syzet zeza, me Ferrari, nuk ka të bëjnë me 007 në filmave. Agenturat e huaja
në shekullin që jetojmë janë biznesmen barkmëdhenj, oligark, të cilët, le të themi Rusia në 90% të spionazhit vet në mesve, në Ballkan, por dhe në Europë ka operuar nëpërmjet oligarkëve. Atyre të cilët blejnë ekipet futbolli, ata të cilët blejnë bizneset më të mëdha, nëpërmjet atyre të cilët blejnë porte, blejnë hekurrudha, blejnë aeroporte, të cilët hynë në çdo tender, privatizojnë bregdetin, ndërtojnë hotele luksoze me pesyje, ata janë shërbimet sekrete të Rusisë. Do me thënë oligarkët i kemi dhe të shërbimet sekrete në veç të tjerave. Tani që ta lidh pak se dola shumë kundër filmave, po do e lidh me filmat. Duke shkuar te Pasha Limani, do me thënë bastioni i fundit që i kishte mbetur Rusve në Balkan, sepse ata kanë hyrë kudo, kanë hyrë në Maqedoni, kanë hyrë në Malzi, kanë hyrë në Kroaci, Serbi po e po, nuk po e përfshim. Këto nuk ishin. Tani, në Shqipëri, jo se nuk kanë hyrë, se në Shqipëri ata kanë kapur shumë liderë politikë, po do të hynin në investime. Në momentin kur i është bërë blok nga SBA-ja, nga perëndimi, i është bërë blok nga ky partner i NATO-s, në një kohë kur është hapur një bazë NATO-s në Shqipëri, atëherë duhet futeshin në për investimeve dhe e vetëmja mundësi ishte në përmjet Athinës që të kontrolon të gjithë bashkinë e Imarës dhe Rivjerën Shqiptare për të investuar në jugën e Shqipërisë dhe për të patur bazat ekonomike në cilat njerëzit e tyre të operonin në mënyrë financiare, ekonomikisht, dhe duke vepruar ekonomikisht janë taftë të rekrutojnë sa më shumë rekrut të brëndshëm, njerëz influent në Shqipëri, media, politikan, apo lider të ndryshëm të cilët mund të jenë influencer në vendimarjet politike në Shqipëri. Prandaj, Himara është çelësi i gjithë këtij konflikti. Është çelësi i këtij konflikti dhe çelësin nuk e kemi ne. Prandaj, unë do të thoja për 1 milion arsye, përsëris dhe njëherë atë në cilën nisa analizën time, Edi Rama duhet pritur me protesta në gjithë Europën, por duhet pritur kuqezi në Athinë. Edi Ramën të arrëzojmë nga pushteti kur të jetë në Tiranë, por të lartësojmë në mes të Athinës. Sepse përfaqëson shtetin shqiptarë, dhe përsa kohë është kryeministri i shqiptarëve, dhe është i votuar në shumicë, këtë nuk e mohojmë dot, aq sa është votuar Albin Kurti në Kosovë, aq është votuar edhe Edi Rama në Shqipëri. Mos harrojmë, në zgjedhjet e fundit ka fituar 95% të bashkive të Shqipërisë. Ndërkohë, janë zgjedhje pa kontestuara. Po.